Përshëndetje. Në këtë episod të podcastit Shëndet do të flasim për një problematikë shëndetësore shumë të rëndësishme dhe të rrezikshme për shëndetin. Bëhet fjalë për skoliozën. Dhe për këtë temë ne kemi të ftuar doktor Endrit Mone, fizioterapist, i cili do të ndajë me ne informacione dhe këshillat shumë të rëndësishme. Përshëndetje doktor, kënaqësi që ju kemi të ftuar. Përshëndetje, kënaqësi imja. Mund na tregoni se cilat janë problemet më të shpeshta fizike që ju në praktikën tuaj të përditshme i shihni tek qytetarët shqiptar? Atëherë, duam nëse mund t'i ndaj me grup mosha, ato kufizohen pastaj në diagnozat të ndryshme. Më të shpeshta të cilat hasim në grup moshat adoleshente, shohim posturat e këqija, të cilat në 10 vjeçarin e fundit ka filluar të shtohen në një përqindje më të dukshme, sidomos pjesa e sipërme, pjesës së toraksit dhe pjesës së qafës. Kjo është postura kifotike, e cila ka arritur një përqindje goxha më të madhe dhe le të themi ka dyfishuar pothuajse në shifra problematikat e dhimbjeve të mesit, të cilat kanë qenë më përpara një problem shumë i përhapur tek moshat adoleshente. Ndërsa tek moshat adulte dhe ato geriatrike, patjetër që problematikat janë të shumëllojshme, janë ato të natyrës reumatizmale, me dhimbjen e kyçeve, me kufizim të lëvizjeve të supit, me probleme të fund shpinës, pra zonës lumbare, ku degenerimi i disjeve, qoftë për shkak të moshës, qoftë për shkak të streseve, qoftë ndonjëherë edhe për shkak të mbipeshës, bën të mundur që edhe problemet të tilla mos të anashkalohen. Ndërsa tek fëmijët e vegjël ka filluar të vihet më në dukje problematikat cervikale. Siç thashëm pak më parë, posturat kifotike kanë bërë që shpeshherë fëmijët të marrin një qëndrim jo të duhur, edhe përqindja më e madhe e grup moshave 9 deri në 16 vjeç kryesisht është e iniciuar nga prindrit. Dhe kjo është diçka për të përgëzuar, sepse janë ata iniciatorët e bërjes së konsultës së parë kryesisht nga ana estetike. Por nuk duhen lënë pas dore edhe realisht problemet tek fëmijët të cilët fillojnë me rëndesa mbrapa koke, me mpirje të krahut dhe gjithashtu me atë gungën që del te pjesa e qafës, që shpeshherë e shohim në moshat e treta, por që tani ka filluar të ulet në moshë. Edhe zakonisht femrat ndonjëherë anashkalojnë me një flok të gjatë ose me një mënyrë qëndrimi, por realisht deri në momentin që ajo bëhet jo vetëm estetike, por edhe problematike. Kështu që këto janë pak a shumë diagnozat edhe problematikat në grup mosha të ndryshme. Doktor, ne vërejmë edhe një problematik tjetër të përhapur tek qytetarët shqiptar, por edhe tek grup mosha të vogla, siç është skolioza. Çfarë është kjo problematik? A është e lindur apo zhvillohet? Atëherë, skolioza është një deformim i kolonës tridimensional, ku duhet parë në të treja dimensionet dhe në treja planet të cilët ne vlerësojmë pacientët. Shpeshherë shfaqet me asimetri të kolonës dhe asimetri të ekstremiteteve, si për shembull një sup më poshtë se tjetri, apo një pjesë e legenit e spostuar. Dhe këto janë dy shenjat kryesore të paktën nga ana estetike që duken. Pastaj kemi edhe shenja të tjera më specifike, si është këndi poshtëm i shpatullës, të cilët mund të jetë jo në të njëjtin nivel me këndin tjetër, ose pjesa e fundit të brinjve, në momentin që ne i themi pacientit të marrë frymën dhe të mbajë frymën, shikohet këndi poshtëm i brinjve, i cili nuk është simetrike. Këto janë disa nga shenjat estetike të cilat ne duhet nisemi për të bërë konsultat më specifike. Skolioza në 80% e rasteve është idiopatike. Pra, nuk e ka një shkak real pse ndodh. Dhe nëse ajo ka filluar të shfaqet, do ketë ecurinë e saj. Lufta që ne bëjmë gjatë gjithë kohës është që të ulim progresionin e saj, sepse skolioza është një patologji, ose më saktë, unë nuk dua ta quaj sëmundje, nuk është një sëmundje, dhe kjo është gjë më e rëndësishme për të theksuar, sepse shumë prindër, por edhe të rinë në momentin e parë që e marrin vesh që janë me skoliozë në një grafi rutinë ose në një konsultë rutinë, fillojnë dhe rëndohen psikologjikisht. Deformimi i kolonës
është një asimetri e saj e cila mund ta shoqërojë adoleshentin deri në pikë të caktuar. Që do të thotë, deformimet e kolonës, siç thash pak më parë, janë 80% të rasteve idiopatike dhe pa një shkak, dhe një pjesë tjetër të vogël e zën problemet e lindëra ose ato gjenetike, ose me probleme neuromuskulare dhe me patologji të bashkëshoqëruese. Por gjithë lufta që ne bëjmë, dua të theksoj, është ulje e progresionit të saj. Edhe lufta këtu përbëhet nga prindrit, të cilët duhet të detyrojnë, më thonjza, fëmijët të bëjnë konsultën, sepse ndonjëherë fëmijët, edhe për shkak të moshës delikate që janë, nuk refuzojnë të bëjnë konsultat e rutinë që duhen bërë. E vetë fëmijëve në momentin që ata e marrin vesh që kanë nevojë për trajtim, e mjekëve për të dhënë informacionin e duhur se si duhet ndjekur më pas kjo lloj patologjie, e fizioterapistëve të specifikuar dhe të specializuar në trajtimin e deformimeve të kolonës, të cilët është lidhja më e ngushtë që pacienti krijon. Dhe lufta tjetër është e mjekëve kirurg nëse skolioza shkon drejt kirurgjisë. Në tillë mënyrë, duke bërë depistime, duke bërë konsulta rutinë dhe duke trajtuar në kohën e duhur, është e vetëm mënyrë për të ulur progresionin e saj. Doktori ju thatë që jo gjithmonë shoqërohet me dhimbje, domethënë mund ta dallosh duke e parë sa e vështirë është, ose si mund ta dallojë një person, se nuk janë të gjithë kaq të vëmendshëm që të shohin fizikun e tyre që e kanë në formë simetrike. Fëmijët ndryshojnë. Duhet theksuar që kjo lloj patologjie është 7 deri në 8 herë më e prekur tek gjinia femërore se tek gjinia maskullore. Ka ndonjë shpjegim? Dhe mund të ketë shumë faktorë, po siç le të themi që është një patologji idiopatike, ka shumë faktorë të cilët nuk mund merren përbazë, por një ndër ato për shembull është rritje për një herë në sistemin femëror e ardhjes menstruacioneve, ku piku më i madh i zhvillimit është një vit para ardhjes menstruacioneve dhe një vit pas ardhjes menstruacioneve. Edhe shpeshherë prindrit habiten në momentin që ne diagnostikojmë diçka në trupin e tyre, në trupin e fëmijës, kur thotë fëmia im nuk ka qenë në tillë mënyrë. Unë gjithmonë i them, nëse ju e keni parë në qershor apo korrik, kuptohet që në dhjetor ndoshta fiziku ka ndryshuar brenda një periudhe 6 mujore. Dhe është e vërtetë që është shumë e vështirë për të dalluar, dhe prandaj është e nevojshme bërja e depistimit ose bërja e konsultave rutinë. Atëherë, siç mund ta thotë specialisti, ka fëmijë të cilët duhen parë një herë në 6 muaj, ka fëmijë të cilët duhen parë një herë në vit. Kështu që vizitat e rutinë është e vetmja mënyrë që ne ta zbulojmë sa më herët, sepse deficiti më i madh që ne kemi në tillë mënyrë trajtimi është kufizimi i kohës. Të tilla raste trajtohen deri në arritjen e pjekurisë kockore, e cila është individuale, por le të themi mesatarisht në moshën 16-17 vjeç. Ashtu siç ka dhe fëmijë 18 apo 20 vjeç që cilin e arrin pjekurinë kockore. Po le të themi rreth moshës 16-17 vjeç. Pra, grup moshat 9 apo 10 vjeç për të bërë një konsultë rutinë pothuajse të përvitshme, deri në momentin kur fizioterapisti apo mjeku vendos që është mënyra për të trajtuar dhe mund të ndiqet pastaj në mënyrë sistematike me aktivitete fizike, por edhe me anë të terapisë individuale deri në moshën 16-17 vjeç. Pra po thosha, koha është faktori kryesor i cili ne duhet ta zbulojmë sa më herët dhe të kemi sa më shumë kohë për ta trajtuar atë gjë. Po, kush është më e rrezikshme deformimi i shtyllës kurrizore në pjesën e sipërme apo në pjesën e poshtme të shpinës? Për të dhënë një përgjigje të tillë, më lër të ndaj mënyrën e klasifikimit të skoliozave, se si mund t'i ndajmë sipas mënyrës së trajtimit. Gjëja e parë është ekzaminimi fizik. Dhe ekzaminimi fizik nënkupton marrjen e disa të dhënave, siç mund të jetë gjatësia, pesha, perimetri kraharorit, të cilat mund të jenë të ndryshueshme me kalimin e kohës, sepse një fëmijë mund të na dobësohet shumë ose mund të na shnoshet shumë ose mund të na zgjatet shumë. Dhe të gjitha këto parametra bëjnë që kolona të pasojë deformime rrugës. Dhe këto janë parametrat fizik. Me anë të skoliometrit, fizioterapisti apo mjeku specialist, i cili është niveluesi i kolonës, le të themi në këtë mënyrë, shikon rotacionin e saj, sepse skolioza përveç deformimit lateral që ajo ka, shoqërohet edhe me rotacion të vertebrave, të cila pastaj bën atë progresionin e saj vetëm në rritje duke prishur rendin e të gjithë vertebrave të tjera. Dhe në momentin që fizioterapisti apo mjeku e shikon të arsyeshme, pas ekzaminimit fizik, duhet bërë grafia, i cili është i vetmi mjet diagnostikues për të matur këndin real të skoliozës. Matja e këndit të kopit në grafi i ndan në 3 mënyrat e trajtimit.
është trajtimi fillestar dhe fizioterapeutik, i cili le të themi është nga 10 gradë kur skolioza merr emërtimin e saj deri në 20-25 gradë në varësi të moshës, gjinisë dhe shenjave të tjera klinike. Mbi 25 gradë deri në 45 gradë është trajtimi me korse ose me boost korrigjues, bashkëshoqëruar me fizioterapi, dhe rastet mbi 45 apo 50 gradë futen në rastet kirurgjikale, e cila përson vetëm një përqindje shumë e vogël. Thënë këtë, duhet kuptojmë që rastet e kurbaturës torakale, pra të pjesës së sipërme, duke qenë se aty kemi organe vitale, është ajo më e rrezikshme. Dhe ajo përbëhet nëpërmjet të gradëve, dhe nëse i kalojmë 45-50, atëherë pjesa respiratore, pjesa e frymarrjes fillon edhe ulet, fuqia nuk është më si përpara dhe kalon në tjera komplikacione. Ndërsa në pjesën e poshtme, pra deformimi më shumë se ç'duhet në zonën lumbare, mund të sjellin në rotacione të mëdha të baqinit dhe legenit, duke dhënë përshtypjen që mund të kemi një gjymtyr më të shkurtër se sa tjetra. Por rrezik jetësor përbën kryesisht pjesa e lakimit torakal. Do thënë një përqindje shumë e madhe e kësaj problematike mund të rrezikojë edhe jetën e një pacienti nëse lihet pa trajtuar. Një përqindje e vogël mund të rrezikojë jetën, por gjithë lufta që bëhet thash pak më parë është të ulim rrezikun që ajo sjell për sa i përket cilësisë së jetesës. Dhe me cilësi jetese filloj të përkufizoj qoftë nga ana estetike, sepse kuptohet që këto gjëra ndodhin te fëmijët dhe të adoleshentët, dhe kuptohet një fëmijë i cili mund të jetë i detyruar të mbajë një bust për 16 deri 20 orë veshur, i cili e ka të vështirë të kufizohet dhe të raportohet me bashkëmoshatarët e vet. Një fëmijë i cili ka një asimetri të dukshme të njëjit sup apo të pjesës e legenit, ku do dali në stërvitje, në notë, me bashkëmoshatarët, nuk qëndrojnë mirë pjesa e rrobave, pra po flas vetëm nga ana estetike, vështirësia që i ndodh këtij personi. Pastaj thash edhe një herë, nga ana funksionale dhe duhet parë në varësi të gradëve të cilët përsëri ka deficienca në bërjen e aktiviteteve kryesore, por edhe të përqendrimit, sepse thash pak më parë që problemet psikologjike që kalojnë këta fëmijë bëjnë që të ulin rendimentin e shkollës, e bëjnë që të ulin rendimentin e aktivitetit fizik. Dhe varet se si kjo gjë përjetohet, bashkëshoqërohet me shumë gjëra, dhe sidomos ajo emocionale. Dhe shumë e rëndësishme që ne të bëhet një ekip multidisiplinar, ku unë i përmenda pak më parë kush e bën luftën në këtë drejtim, që ta trajtoj epiqendrën që është pacienti. Dhe përqindja më e vogël është e rasteve kryesisht me probleme neuromuskulare, të cilat janë të lindura ose genetike, dhe me sindroma ose me patologji të tjera bashkëshoqëruese, të cilat mund të çojë drejt kirurgjisë apo rreziqeve jetësore, ndërsa pjesa tjetër bën një jetesë shumë normale, përveç anës estetike dhe dhimbjeve momentale ose për një kohë të caktuar, do trajtohet ose me boost ose me fizioterapi, dhe do krijojë një jetë totalisht normale. Dhe duke qenë se përqindja më e madhe është në gjininë femërore, unë zakonisht pa më pyetur, ja u them paraprakisht, sepse e di ku i rri pikpyetja më e madhe e nënave. Ajo i fëmijë, nëse ka një skolioz 20, 30 apo 40 gradë, nëse e shkapur në kohën e dur, patjetër që do ketë një farë përmirësimi rrugës nëse trajtohet në kohën e dur. Varet ke quni plotësisht. Edhe varet ke qenë prindi plotësisht dhe varet ke qenë mjeku plotësisht. Mjeku ke qenë plotësisht. Plotësisht lufta jonë është të ulim progresionin e saj. Nëse ne fillojmë trajtimin me 25 gradë dhe përfundojmë me 25 gradë, për ne është një luftë e fituar. Por gjithmonë synimi është kryesor është të kapet sa më para, të ulet progresioni i saj dhe të bëjmë çmos që të ulen gradët. Dhe po ju thosha pak më parë tek problematika që i rri nënave, por qoftë edhe duke qenë se gjinia femërore është ajo e cilët e vuan më së shumti, është krijimi i familjes, të ngelurit shtatcan, edhe vazhdimësia e jetesës. Këto gjëra nuk cënohen. Nuk cënohen, mund të ketë komplikacione shumë të vogla për sa i përket dhimbjeve lumbare që mund të ketë gjatë barrës, por rrezikshmëria e kryerjes së një lindje, le të themi që nuk cënon fëmijën, por
Patjetër është gjatë gjithë kohës e këshillueshme që një rast nuk i ngjan një rast tjetër edhe duhet këshilluar gjatë gjithë kohës me mjekun kirurg dhe me mjekun ginekolog para se të marrë vendimin në një lindje. Nëse është një rast kirurgjikal, a ka sens që të bëhet kirurgji para lindjes apo ka sens të bëhet kirurgji mbas lindjes? Janë pikë pyetje të cilat duhen diskutuar, por nuk ndodh absolutisht në shumicën e rasteve. Nuk ndodh gjëra të cilat neve duhet të na trembin. Nuk duhet të shqetësohen. Mund të na ndani me ne ndonjë rast suksesi? Ose rastin më të vështirë që keni trajtuar? Duhet të them një rast i cili nuk më shitet nga mendja dhe vazhdoj sot e kësaj dite mbaj kontakte. Do ju përmend dy raste për të kuptuar problematikat që mbar në vetvete kjo lloj patologjie. Është një rast i një fëmije 3 vjeçare, i cili na ka ardhur me një tortikolis të shprehur dhe me një skolioz të dyfisht shumë të madhe që në moshën 3 vjeçare. Është trajtuar me buzë korrigjues nga ne mbi 3-4 buste të ndruara her pas hershme, arritëm të menjanonim pjesën e tortikolisit dhe të mbanim deri diku në kontroll pjesën e skoliozës, po ishte rast kirurgjikal, i cili familjarët u vunë në një uri direkt me këtë rastin edhe nëpërmjet ministrisë dhe donacioneve. Sot vajza është 16-17 vjeç dhe ka kryer më shumë se 5 operacione. Nga ana estetike, as ajo vetë nuk është e kënaqur, as prindrit, por që le të themi që është midis nesh. Patjetër, është gjë më kryesore që është midis nesh, me shumë mundësi mund të rrezikojë edhe në një operacion tjetër. Para pak kohësh ka kryer operacionin e fundit dhe unë ende nuk e kam parë se si është, por që është një rast i cili një rast më të vështira që ne kemi trajtuar, që ka kapur edhe pjesën e qafës edhe të dyja kurbaturat ishin goxha të larta në grad. Dhe një rast tjetër për marrjen e vendimit të vendosjes së bustit, ku unë gjatë gjithë kohës i them prindërve, jeni ju të cilët do merrni vendimin në bashkëbisedim me fëmijën, dhe kjo gjë ju takon juve ta bëni në kushte sa më private dhe të dilni në një konkluzion. Por kuptojeni që koha është faktori kryesor cilën ne duhet të kemi parasysh. Nëse duhet vendosur tani, nëse nuk vendoset tani, kemi mundësi që skolioza të rritet dhe kalon në fazë kirurgjikale. Është një rast i cili po trajtohesh më së miri, patëm rezultate me bustin e parë. Erdhi momenti për të ndryshuar bustin, sepse pas një periudhe kohe trupi ndryshon, kurbatura ndryshon, perimetrat fizik ndryshojnë dhe duhesh bërë busti i dytë për një arsye familjare të cilat na thanë ne do largohemi jashtë shtetit, nuk e kemi mundësi ta ndjekim këtu në Shqipëri, do e ndjekim andej dhe nuk do e vendosim bustin. Ishte zgjedhja e tyre dhe na kthehet pas një vit apo një vit e pak, ku na thotë ne nuk kemi bërë absolutisht asnjë lloj gjëje për pjesën e bustit, duam të dimë se si është situata tani. Skolioza ishte rritur dhe kishte kaluar pjekurinë kockore. Dhe mjeku i cili e trajtonte i thotë nuk mund të vendosim buzë, nuk ka sens, është harxhim lekësh dhe pa suksesshme. Dhe stërmundim për vajzën. Duhet ta shikoni nëse keni dëshirë ta korrigjoni apo ta mbani në tillë mënyrë nëpërmjet kirurgjisë apo të shikoni se çfarë komplikacionesh mund të ketë fëmia. Dhe fëmia i thotë nënës, unë isha e vogël atëherë, ti e ke fajin që nuk e morë vendimin për të vendosur bustin. Dhe kjo fjalim më ka ngelur në mendje që e përsëris shumë familjarëve kur janë në dilemë nëse duhet vendosur busti apo jo. Busti është një mënyrë trajtimi. Edhe ato fjalitë e mia të cilat nuk ndryshojnë te asnjë pacient janë 2+2 kurrë nuk bën 4 në mjeksi. Por duhen marrë vendime patjetër në të mirë të pacientit edhe fëmijës në këtë rast për të vendosur cila është mënyra trajtimi më i mirë i mundshëm. Nëse është trajtimi fizioterapeutik apo është trajtimi me korse apo bashkëlidhja të dy trajtimeve. Janë vendime të cilat patjetër që të krijojnë vështirësi. Por gjithmonë duhet dëgjoj mjekun dhe të vënë të parë shëndeti. Nuk ka mjek në botë që do të dojë të keqen e pacientit të tij. Ai mendoj në të njëjtën mënyrë mendoj dhe unë pasi jam bërë prind, ku kemi përpara një fëmijë dhe ti do marrësh një vendim dhe shumica e pacientëve që mund ta dëgjojnë këtë intervistë do e gjejnë veten tek fjalitë që unë i them. Unë kam 2 çuna, edhe sado që merrem me skoliozë nuk e di nëse fëmijët e mi do bëhen me skoliozë.
Dhe kjo fjalia duhet të ketë shumë kuptim brenda, që unë sado që merrem përditshme këtë shoh shumë pacient, por nëse do ta dija se si do trajtohesh në mënyrë më mirë e mundshme, do ta bëja për çdo fëmijë. Por duhen marrë vendime të ndryshme për fëmijë të ndryshëm në periudha të ndryshme. Dhe gjithmonë të jemi vigjilent për Patjetër. kontrolluar fëmijën. E vetmja mënyrë se si ne mund ta luftojmë, unë vazhdoj të përdor fjalën luftë dhe të ulim progresionin e saj, janë depistimet, të cilat fatmirësisht kanë filluar prej pak kohësh në shkollat publike, ku mësuesit e fizikulturave po japin edhe infermierët e shkollave po japin një ndihmë mjaftueshëm të madhe, ku kryejnë atë depistimin rutinë për të parë nëse kemi deformime të mëdha apo jo, pavarësisht se duhet kaluar në një nivel tjetër për ta parë akoma më në mënyrë më cilësore fëmijën, edhe duke i krijuar kushtet për ta parë ashtu siç duhet. Por që le të themi që hapat e para për të bërë diçka edhe në Shqipëri janë duke u marrë. Kjo është një lajm i mirë. Për të kaluar pak edhe te grup moshat e tjera, pse sot gjithmonë më shumë njerëz ankohen për dhimbje qafe, dhimbje shpine? Kush janë faktorët? E përmenda pak më parë që më përpara kanë qenë dhimbjet e mesit, kur teknologjia dhe industria e makinave filloi të përhapesh, qëndrimi i ulur, orët e gjata, të gjitha fillon dhimbjet e mesit të bëheshin më prezente. Tani teknologjia me celularat në smartphone dhe ndëjtja për orë të tëra para kompjuterit ka shtuar numrin e personave të cilët janë me syse, ka shtuar të cilët është një faktor pjesë e shikimit që mund ndikojnë në dhimbjet e kokës, në stresin, në dhimbjet e qafës, në mënyrë të pavetëdijshme lodhja e syve të bën që ti ta çosh qafën përpara dhe ana estetike e një posture kifotike ty të bën të krijosh shqetësime. Dhe mos shkuarja në kohë tek fizioterapisti apo tek kushdo terapist manual i cili mund të merret me pjesën muskulare. Por patjetër, thash edhe një herë, teknologjia ka bërë që periudha personat të kenë më shumë posturë kifotike dhe ajo cila neve na shqetësonin moshat e vogla që po e kanë këtë gjë, e përmenda pak më parë. Dhe përqindjet janë goxha të mëdha. Stresi muskular. Stresi, ndalim pak të. Le të themi që stresi mund të krijojë dhimbje. Patjetër që krijon dhimbje, dhe mund të jenë të natyrës 15-20% që mund të shtojnë dhimbjet muskulare. Dhe zakonisht neve fizioterapistët nuk na hecën terapia me të tillë pacientë, na duhet të bëjmë orë psikologjike për të zbuluar akoma më tej, sepse janë të lidhura ngushtë. Ka shumë persona të cilët për shkak të një kontrakture në zonën torakale ose në muskujt e thellë mbrapa shpatullave ka nevojë për pak seanca terapi dhe për aktivitet fizik. Më beso ka shumë pacientë të cilët e vuajnë këtë gjë me pagjumësi, dhimbje të herpashershme, takikardi, bëjnë EKG, bëjnë vizitë kardiologjike, bëjnë vizitë ortopedike dhe ende nuk i ka kaluar e gjithë dhimbja, ndërkohë që dhimbja është e fshehur në atë stresin muskular të akumuluar prej kohësh në disa zona të cilat fizioterapisti di shumë mirë se si ta gjejë. Janë teknika fizioterapeutike të cilat duhen trajtuar dhe duhet ekzaminuar më fizikisht pjesë e pacientit. Një ndër deficiteve të mëdha që unë shoh është bashkëbisedimi që ti bën me pacientin, por pa e prekur me dorë pacientin. Kuptimi që bërja e një ekzaminimi fizik dhe e testeve kryesore do të çojë në një trajtim të suksesshëm. Patjetër që gjithë gjërat e tjera duhen grupuar, por stresi është një ndër faktorët kryesorë që neve na çon në dhimbjet edhe në parehatin ditore të shumë grup mosha të ndryshme. Doktor, në praktikën tuaj të përditshme, cilat janë gabimet më të shpeshta që bëjnë njerëzit në lidhje me qëndrimin e tyre? Gabimet në mënyrë të pavetëdijshme më të shpeshta fillojnë që tek veshja e këpucëve. Zgjedhja e një outfiti sepse duhet kombinuar me pozicionin që ke apo me vendin ku ti punon, ndonjëherë nuk të lë që ti të jesh komod. Edhe njerëzit sot nuk i kushtojnë shumë rëndësi shëndetit të shputës apo gjymtyrëve të poshtme, e cila pastaj fillon edhe zinxhir duke shkuar deri te pjesa e qafës. Pra le të themi, nëse ti ke një dhimbje shpute e cilën e anashkalon, e neglizhon dhe ti vazhdon vesh po të njëjtat këpucë të ngushta, të sheshta, dhe nëse unë i këshilloj që ju duhet vishni atlete, edhe po unë në zyrë nuk e vesh dot atleten. Këpucë ideale nuk di të them nëse mund të gjenerohet një këpucë ideale, por që të paktën me rrezik më të vogël. Të paktën atletet komode të cilët kanë një farë trashësie ose më saktë një amortizim goxha të mirë,
që këmbët të flerë rahat, mos të jenë të ngushta. Sot ne shohim shumë forma atletësh të cilat nuk janë me lidhse dhe me pjesën e hapësirës që ti ta shtrëngosh aq sa të duash, por kanë atë bllokesën e të pjesës së sipërt të kurrizit këmbës, që këmba është e ngushtuar aty dhe nuk merr frym. Pra një pus me lidhse që e përshtat sipas këmbës është patjetër, bërja e ekzaminimit, pastaj nuk po futemi tek problemet e shputës, por po themi tek mënyra se si ne ja anashkalojmë dhe keq shkelja në vazhdimsi si pasojë e terrenit ku ti je këputës ose qoftë edhe probleme të shputës, mund të shkojnë probleme të gjurit. Dhe problemet e gjurit mund të shkojnë në probleme të kolonës, dhe problemet e kolonës mund të sjellin dhe problematikat e qafës. Tani përqindja është shumë e vogël që dy ekstremitetet, shputa dhe qafa, të ndikojnë kaq drejt për drejt se ç'po e them unë, por në kalimin e kohës me patjetër që mund të ndikojë. Kjo është një mënyrë. Mënyra tjetër është neglizhenca ndaj bërjes së aktivitetit fizik. Me këdo nga bashkëmoshatarët tanë apo me kolegët që ne kemi në për ambientet tona, ata pyesësh shumë pak veta kanë një aktivitet fizik të zgjatur. Të gjithë thonë do ta filloj, erdhi janari, do ta filloj këtë të hënë. Sot ishte dita që do ta filloja unë, por nuk e fillova. Kështu që kështu shkon edhe duke e shtyr vazhdimisht. Por ndërkohë që trupi ka nevojë të lëvizë, sepse nëse marrim të mirë që 6 deri në 8 orë jemi të ulur brenda një ambienti shumë të shkurtër, ka truke të vogla të cilat mund të bëjmë që të ngrihemi. Gjaku të qarkulloj, muskulatura të ndryshoj, formë që nga momenti që ti rri ulur, karriga jo e përshtatshme, lartësia e tavolinës jo e përshtatshme, lartësia e kompjuterit dhe monitorit jo e përshtatshme. Do t'rregoj diçka kur ishte para 2 javësh, shkova në bank edhe sa ula përballë vajzës të shërbimi, i thash më pëlqen, thash, që ke ngritur monitorin dhe kishte vendosur 2 letra në A4 vetëm për të ngritur monitorin që ta kishte në një nivel. Më tha kam qenë me qafore, më tha, më një periudhë të gjatë kohore. Thash, domethënë ti e ke vujtur, pastaj e ke zbuluar, por gjithë kolegët e tuaj, thash, asnjëherë nuk e ka. Dhe gjithkush duhet ta kuptojë se ku është pozicioni më ideal. Mund na e tregoni disa? Nuk ka një pozicion ideal sepse varet se sa, po truke do t'i them. Thash, ngritja e monitorit ose bërja e tavolinës në mënyrë përshtatshme. Nëse ti je në një tavolinë të lartë ose karrige e lartë, minimalisht duhet marrësh një stol të vogël që këmbët tua të rrinë mirë mbështetura. Mos të kemë vështirësi në mbështetje, ose mund të jenë shumë poshtë edhe gjunjë të jenë të përthyer drejt trupit. Këto të bëjnë detyrimisht që ti të krusesh, ose anasjellës nëse ti të rrish në një pozicion. Pra, le të themi një kënd 80-90 gradë i gjunjëve me pjesën e kolonës do ishte shumë i përshtatshëm dhe vithet pothuajse deri në fund të tavolinës që shpina të rri e mirë mbështetur. Tavolina shumë pak larg trupit, le të themi 3-4 gisht nga trupi, që ti të kesh mundësi me 2 brylat të jesh e mirë mbështetur aty dhe mos kesh mundësinë e shtrirëve nga njëra ana apo tjetra. Nëse ka persona të cilat janë të fokusuar në punën që bëjnë dhe humbin me orë të tëra dhe harrojnë se sa është ora, mund të lënë celularin larg tyre dhe të ngrihen, të marrin celularin, një gotë ujë, të paktën një 10 minutë çdo një orë, të fillojnë të lëvizin apo të shkëputen, që edhe përqendrimi të jetë në masën maksimale, por edhe gjithçka të funksionojë ashtu siç duhet. Këto janë gjëra të vogla të përditshme. Imagjinoje që nëse nuk bëjmë absolutisht asnjë lloj gjëje në këto, në mënyrë të përditshme, patjetër që ti do përfundosh me dhimbje qafe, patjetër që ti do përfundosh me mpirje të krahut, me ulje të fuqisë së saj, uljen e përqendrimit, turbullira të shikimit, mjegullim, zhurma në vesh, rëndesë mërpakoke, shumë problematika të cilat neglizhohen. Në shumicën e rasteve, kur unë i pyes çfarë problemi ke, më thon problemin të cilin ata i shqetëson. Kur unë i bëj pyetje për të tilla shqetësime që sapo thash, më thon po, këto i kemi. Po pse nuk mi the? I fillojnë i bëjnë normalitet. Unë e di që e kam nga qëndrimi në zyrë, unë e di që e kam këtu. Okej, e di, por nuk duhet neglizhuar. Sepse mënyra e trajtimit të tyre mund të jetë shumë e thjeshtë në këtë moment dhe shumë e vështirë pas një periudhe gjatë kohore nëse ti nuk e trajton. Pra, mënyra se si mua më shprehen pacientët që e dinë se çfarë problematike kanë, por nuk e tregojnë sepse atë e kanë fituar atë lloj ndjesie dhe janë adoptuar me dhimbjen dhe nuk e trajtojnë më si një problem. Dhe kjo është një problem e cilën ti po e fsheh problemi real. Të mund të ketë një rrezik për shëndetin. Trupi të jep gjatë gjithë kohës sinjale, duhet dish ti lexosh.
Është e vërtet? Unë flas se ti po mendon për një problem tënd më ndodhi. Është e vërtet edhe kjo? Doktor, po në lidhje me vetë trajtimin që bëjnë ushtrime, mund t'jenë efektive, por a mund t'jenë edhe të rrezikshme mënyra se si? Në momentin që dhimbja ka një mas ku gjithë secili duhet ta vlerësojë, është shkalla e dhimbjes, ku ti duhet t'i bësh pyetje vetes, nga 1 te 10, sa problematike është dhimbja për mua në këtë moment dhe sa më lë mua të bëj aktivitetet e përditshme që unë dua. Se nëse ne kemi një dhimbje të cilën ty nuk të lë të bësh aktivitetet që ti do, pra ty po të prish cilësinë e jetesës. Çfarë do lloj moshe qofsh? Ty po të prish cilësinë e jetesës dhe në këtë mënyrë të duhet përgjigjur fizioterapisti, ai që merret me terapinë manuale, pra mund të bësh një masazh të thjeshtë në varësi të problematikës. Mund të bësh vizitë me reumatologun, me ortopedin, me neurokirurgun. Në varësi të problematikës duhet gjetësh specialitetin cilën ti të bësh konsultën. Nëse ti ke ndjesi të vogla të përsëritura her pas here, të cilat nuk të duken problematike për të prishur cilësinë e jetesës, patjetër që ti mund të bësh forma të ndryshme stërvitje dhe në kushte shtëpie. Dhe këtu nuk futemi në problematika. Por nëse sot në rrjetet sociale, në YouTube, shohim shumë persona të cilat demonstrojnë ushtrime, marrin skoliozën që folëm. Nëse keni një skoliozë, duhet bëni këtë veprim. Për mua është totalisht gabim. Skolioza jote, mosha jote, gjinia jote, gradat e tua nuk janë të njëjtë me atë çka ai po thot aty, dhe ti mund të ndikosh negativisht, sidomos në moshat e vogla. Dhe këtu bëjmë një gabim, nëse mendojmë që unë thash 3 mënyra trajtimi, që është fizioterapia specifike, buzët korrigjuese dhe kirurgjia. Nëse ne mendojmë të trajtojmë skoliozën me aktivitet fizik në momentin që ajo ka nevojë për fizioterapi, jemi duke gabuar, duke humbur kohën e trajtimit dhe kemi rrezikun që gradat na rriten. Pra, në varësi të problematikës mund të bëjmë doktori vetes, siç thot populli, por duke kuptuar se kur është rëndësia e saj. Nëse ne kemi dhimbje qafe me ato shqetësime që unë thash pak më parë, me mjegullime, zhurma vesh, patjetër që nuk mund të bëjmë çdo ushtrim. Edhe unë kam tentuar të nxjerr në rrjetet e mia sociale disa video, por i shkëputa shumë shpejt sepse mund të keq interpretohet nga kushdo që i shikon nëpër shtëpi dhe mund t'i shtohet dhimbje dyfish. Nëse një person i cili ka probleme me pjesën e qafës sepse është 8 apo 10 orë në punë, apo ka një qafë të drejtë, humbet lërdozës cervikale, dhe ti i thua bë lëvizjen e qafës mrapa shtriu te krevati sepse të çliron këto tjerat. Ngritja nga krevati mund të shpasojë me ndjesi të vjellit dhe me marrje mendsh. Dhe patjetër që duhet parë më në detaj nga neurokirurgu, ndoshta me një rezonancë. E njëjta gjë me dhimbjet e mesit. Nuk mund të tentojmë të bëjmë ushtrime nëse ti ke dhimbje mesi dhe të kopjosh ushtrimet të cilat ti po shef në YouTube. Duhet bërë një ekzaminim fizik i qartë dhe gjëja më e thjeshtë e mundshme që askush nuk rrezikon është vizita me mjekun specialist, marrja nga fizioterapisti të një programi të specializuar ose nga personal traineri nëse ne nuk rrezikojmë diçka, dhe ti mund të vazhdosh në kushte shtëpie programin që ata të kanë dhënë. Jo detyrimisht ti duhet të bësh gjithçka që shef, sepse kjo mund të përkthehet, le të themi 90 veta nëse njëri gabon, ai person do ta vuajë këtë gjë ndoshta për kohën e trajtimit dyfish. E kuptoj. Pra mesazhi është i qartë, përpara se të kërkojmë në Google për metoda për çfarë do lloj trajtimi, nëse kjo shoqërohet me dhimbje, dhe unë thosha pak më parë që ne duhet bëjmë vlerësim nga 1 te 10 sa është kjo. Nëse ne jemi më pak se 5 dhe është e përballueshme, atëherë mund të tentosh të bësh diçka gradualisht dhe pastaj të shikosh nëse dhimbja paksohet, shtohet, do të marrësh vendime. Nëse dhimbja nga 1 te 10 është 7 apo 8, përbëhen probleme të cilat duhen parë nga personeli shëndetësor. Okej. Po në lidhje me ushtrimet fizike, sa duhet ushtrohet një person që të mos ketë problematika të tilla të dhimbjeve të shpinës së qafës? Mirëmbajtja fizike është e ndryshme. Ne i ndajmë te personat të cilët kanë nevojë për trajtim fizioterapeutik edhe personat të cilët kanë nevojë për trajtim për aktivitet fizik. Aktiviteti fizik në shumicën e rasteve, sidomos tek moshat e vogla, tek adoleshentët edhe grup moshat 20-30 vjeç, përbëhet nga aktivitete që unë i them gjatë gjithë kohës, një aktivitet që ty të pëlqen. Jo detyrimisht njëri është më i mirë për ty. Një aktivitet që ty të pëlqen. Për vetëm në arsye sepse unë dua që personi të shkojë atje me dëshirë, të shpenzojë energji dhe të vëri lëvizje, muskulaturën edhe artikulacionet. Pastaj, në varësi të qëllimit të bërjes së aktivitetit, duhet të ketë gjithmonë një qëllim. Cila është arsyeja që unë po shkoj?
të bëj këtë aktivitet fizik. Nëse ti po shkon pa qëllim dhe po shoqëron shoqen, është një tjetër gjë. Nëse ti po shkon për të ulur dhimbjen, ndoshta je duke gabuar. Nëse ti po shkon të trajtosh skoliozën apo kifozën, ndoshta je duke gabuar. Nëse ti po shkon të humbësh peshë, duhet marrësh programin të cilin duhet humbësh peshë. Nëse ti duhet të vësh masë muskulare, atëherë duhet të bësh një program i cili duhet që të shtosh masën muskulare. Pra, gjithë secili duhet ta bëj pyetje vetes, cili është qëllimi. Mund ta përdorësh si antistres. Unë kam pas një ditë të mërzitshme, jam gjatë gjithë kohës mbyllur në zyrë dhe duhet të bëj një aktivitet. Koha nuk ma premton që unë ta bëj në natyrë ose i kam gjërat large, do bëj palestër ose do bëj në shtëpi. Atëherë do bësh gjërat më minimale të mundshme që mos të dëmtohesh. Të tipit mund të bësh biçikletë statike, mund të bësh pistën për një minutazh të caktuar, të cilën ti vish në lëvizje. Por gjithmonë duke i bërë pyetje vetes, cili është qëllimi që unë po e bëj këtë aktivitet. Ushtrohesh, e qartë. Doktor, ne kemi dhe një rubrik mit apo e vërtet, ku ju mund përgjigjeni shkurt, po nëse doni mund të sqaroni më gjerë. Takat e larta dëmtojnë shtyllën kurrizore? Nëse janë më tepër se 6 apo 7 cm, dëmtojnë shtyllën kurrizore, sepse prishin mënyrën fiziologjike se si është dëmtuar gjymtyra e poshtme. Themra është e bërë që të shkeli në tokë dhe jo të rrinë në një lartësi ku ty të ketë një shkurtesë të tendinit, të grup muskujve, në tillë mënyrë të pasohet me dhimbje të pjesa mesit, sepse mund të shkaktojë një hiperlordozë lumbare, të cila pastaj përkthehet në dhimbje dhe mpirje, të cilat duhet trajtuar sipas rastit. Por patjetër që nëse janë mbi 5 apo 6 apo 7 cm dhe të veshura shpesh, patjetër që mund të dëmtojnë. Nëse vishen për një event dhe disa orë, mund të kenë lodhje dhe dhimbje momentale, por jo se kanë shkaktuar një dëm. Çantat e shkollës së fëmijëve shkaktojnë skoliozë? Nuk ka asnjë studim real që çanta të shkaktojë skoliozë. 80% e rasteve është idiopatike pa një shkak real. Çantat shkaktojnë asimetri trupore nëse mbahen në mënyrën jo korrekte të dur, shkaktojnë ngarkesë dhe lodhje apo tension muskular nëse kalojnë 10 apo 15% të peshës trupore të fëmijës, dhe nëse kjo gjë nuk trajtohet në kohën e dur, mund të përkthehet pra një posturë e krijuar si pasojë një rëndese të gabuar, mund të shkaktojë një kifoz apo një skolioz, dhe kjo gjë nëse nuk trajtohet për një periudhë të gjatë, mund të jetë definitive, duke shkaktuar nga një posturë dhe një problem muskular, mund të trajtohet si një deformim skeletor, nëse kjo gjë nuk trajtohet në kohë. Pra, a shkaktojnë çantat skolioz? Jo, nuk shkaktojnë skolioz, shkaktojnë postura skoliotike, postura kifotike dhe tensione muskulare, por duhen trajtuar në kohë. E qartë. A është e vërtet që dhimbjen e shpinës, nëse e duron, kalon vetë? Unë thash pak më parë, trupi të jep sinjale dhe ti duhet dish të lexosh. Nëse kjo dhimbje e shpinës është permanente, ti po mësohesh me atë sinjal që po të jep trupi, por kjo nuk kalon. Ti thjesht je adoptuar. Dhe pastaj e qua normale, siç po thoshe pak më parë, që ti qua normale ato problematikat që ne përmendëm. Kështu që dhimbja nuk kalon vet. Por trupi ka veti regjeneruese, të cilat disa dhimbje dhe mund t'i kaloj vet, por nuk kanë qenë të një natyre domethënëse. Nëse dhimbja është e padurueshme, nuk mund të zësh krevatin për një javë apo 2 javë duke pritur që dhimbja të kalojë. Po nëse nuk ndjen dhimbje, a nuk ke nevojë për fizioterapi? Fizioterapia është përmirësimi i cilësisë jetesës. Dhe nëse ti dëshiron të ndihesh shumë herë më mirë, nëse ti dëshiron të parandalosh problematika të cilat ty mund të rrezikohet nga ambienti ku ti jeton dhe vepron, atëherë fizioterapia është një zgjidhje, ashtu siç është dhe aktiviteti fizik i kontrolluar. Fizioterapia është parandalimi problematikave dhe përmirësimi i cilësisë jetesës. Kështu që duhet bërë një anamnezë shumë e detajuar, edhe pse mos kesh dhimbje, duhet bërë një arsyetim mbi arsyen pse ne duhet ta trajtojmë nga ana fizioterapeutike dhe pastaj të kalojmë tek metodika që ne duhet ta trajtojmë. Kështu që unë mendoj që një përqindje shumë e madhe të gjithë kanë nevojë për fizioterapi, por gjithmonë arsye, qëllimi, arsye pse ti po e bën. Nuk mund të ti themi dot një person i cili nuk ka asnjë lloj gjëje dhe hajde bëj 10, 15 apo 20 seanca. Mund të bëj një seancë në javë, një seancë në 3 javë, që trupi të ndihet shumë herë më mirë, të shkontraktoj ngarkesa apo tensionet muskulare dhe të ndihet të ketë një cilësi jetese shumë herë më të mirë.
por jo se duhet të themi që çdo kush ka nevojë për fizioterapi. Duhet të ketë një sens logjik të bërit të gjërave në shëndetësi. Okej, doktor, shumë faleminderit, ishte kënaqësi për gjithë këshillat dhe informacionet që ndat me mjekësit. Kënaqësia ime për gjitha temat që ju zhvilloni janë mesazhe shumë të bukura. Urime.